Nëse më lejohet, në qofë se lumi ka aq edukat dhe aq respekt për një femër. Ladies first. Faleminderit shumë. Ti po thu që ke ndëgju për mua, se s'jam normal. Ok, a do me tregu edhe unë që kam ndëgju për ty lumi, apo ta mbaj... Ok, unë që kam ndëgju për ty është që je një nimpomaniak, edhe prap... Reguloj mikrofoni, Linda, se s'po dëgjohesh. Ok, ose heki plan. Unë kam ndëgju, për shembull, për lumin, që është një nimpomaniak, edhe kom respektu prap si familjar, edhe vërtet e kom fut... Po dhe ti ke dëgju nga bota jashtë për mua. Po ti s'm'ke një vjetë, s'm'ke një... Ok, le ta mbroj, faleminderit. Patjetër, m'fal. Që është një nimfomaniak, edhe gjithë jemi të rritur edhe gjithë kemi nevoja seksuale, kështu që nuk jam kundër asaj pjese, po mua kanë thonë që ky është një gjendje me performuar dhe akte bestiale kur është në frustrimin e tij. Kështu që tash nuk e di çka kam pas me thonë me këtë gjë, me dëgjume, kaq po them. E sa për madhështinë e femrës që ti diskuton, që ti respekton femrat, ti lume mundohesh me çdo këmbë prej ditës parë, me flirtu edhe me kap, ti ishe si objekt seksi, është shumë e vërtet. Okay. Po lume, edhe unë të kom fut në family zone, se për ne me jena familjar, nuk jemi gjak, teknikisht mundem me gjithë shka me bo, po të kom thonë që ti e shumë i fort, kom motivu, të kom dhonë mështetje pa fund, kom dhonë dashni pa fund, e shojnë krejt banorët. Lume, ti flet për gjatësin të emë, dëmë. Edhe pse pas ke ndëgju ka qkeq, pas ke pas nevoj me aliancë. Po se të kom besu, të kom motivu, edhe kom pa shumë dritë në ty që shë edhe ta kom thonë që të nga ushë. A ki po drita shë në sy, a ka qenë qështje që jam... Në sy, jo zemër, pas ke ndëgju ka shumë qështje që si janë asë gjëtë vërtita, shpifjet e tua... Ok, ti mundesh me konfirmu se nga provu, për sikur edhe për mu që nuk ka pas kur kush rast me dit, a jam normal a jo, son që dhe djetë nuk i pe të ofër që me ditë anën e mirë ose të keqe time, se një dekadë plus nuk jetoj në Kosovë, kështu që nuk e di kush të paska... Po s'ki pas interes në kësy, për shatans. Po mirë që të paska dhonë, dhe me thonë një këshilë, që nuk jam normal, se une jam threat, jam kërsnim për ma shkujt si te, që nuk shohen me... Edhe për femrat, shikimet e ty... Absolutisht, une i du shumë femrat. Ti i ki implementu, Linda, këtu në këtë Big Brother. Ti i ajo që na kim sumi mojt gjishtat ngoj edhe ty i këshirë femrat. Ti i ajo. Po, po, Linda. Apo të vjen të gjeluzi që ty s'ta dhasë në femër? Apo të vjen pa kesh? Që ma përpara unë e muj me morë një femër se sa te? E kumë kuptu, ti kumë lonë tyje. Apo të vjen kesh? Po i ke lonë se s'po të dojnë. Jo, ja, apo më dojnë, s'po më dojnë në qështja e jeme. E kam shoqënien tem, Olvin, edhe Kadirin, mu se më jafton ma shumë. Në qëfë se ti e ki provu një... Ti, nuk mund të përpull për ma përshinë një femër, ti e ki provu një herë me blerën, vishpak. Ti është ki provu, absolutisht, në andrat e tua, ose të kujdo të qumë. Absolutisht, absolutisht, a ta më roj, falemderit shumë. Ti për shumë flet për gjatësin e një femër, që fa feminizmi shfaqë, që Derisa në video e pom, o mirë, e pove mirë në video, Linda, nëse më dëgjon, e lumbartë, e patë në video se si ishte reagime. Po, thashtë, bof mirë kushere, tu i qeshë, bof mirë kushere.